Drejtësia e Shën Jozefit nuk është thjesht vetëm fakti që nuk ka bë gabime, apo nuk ka mkatnuar ranë ose nuk ja shku nervujec. Drejtësia e Shën Jozefit është pikërisht se ka zgjell të ju nis prej Zotit, të ju shty prej Tij, të ju nxit prej Tij. Tana zgjedhjet i ka bë me Zotin, të negju zanin e Zotit. Tu qëndron e veçanta e këtij shajtit kaq të madh e jashtëzakonshëm. Edhe pse heshtje, edhe pse ndoshta nuk i njihet zani kërkon, por prap se prap ka zgjell me Zotin. Ka marr hapat me Zotin, qëllimet me Zotin, masa të ndryshme me Zotin. Zdrugtar i urtë e i mrekullueshëm i ka mësuar dhe Krishtit artin e zdrugtarisë, e mandaj Krishti, si zdrugtar i vërtet, ka latu jetën tonë, vazhdon me latu për çdo ditë dhe përmes provave dhe vujtjeve, edhe na çon drejt shëlbimit, na çon drejt një kësaj drejtësie që ka jetu Jozefi, me zgjadh me Zotin, me pa me Zotin, e me ba me Zotin.